E përdiqme a Britannica Express shkruan se projekti i zgjerimit e Europian tashme mund të quet i dështuar, pasi pjesa dërmuese e qytetarve janë kundër antarësimit të vendeve të tjera. Po ashtu, pjesa dërmuese e liderve të unionit jatë kundër gjëlloj antarësimi për para vitit 2025. Janë të pak të në vendet të cilat përbim për pjekje për të bërë pjesë e bashkimit e Europian, mes të cilave gjashtë nga Balkani për ëndimor. Shumica e vendeve antarë janë kundër antarësimeve të reja, diçka të tila ka pëhuar vetë Johannes Hanë e përtis shmja Britanike e citon edhe Shada Islam drejtu e se në miqve të Europës. Ne duhet të ndalim duke bërgjoja dhe të pranojmë se nuk të të ketë zgjerim të unionit edhe për shumë vite, dhe se këto vende ka një rrug të e për të gjatë për para se të përmbushin kriterit e antarësimit, ka deklaruar ajo. Nër të tjera ajo shtoj se gjash vendet e Balkanit për endimor, pavarësit gjdo për pjekje do të duhet të presin gjash dheri në djetë vite për se të marin dritën jeshile. Zgjerimi nuk është më prioriteti bashkimit e Europian dhe për këtë janë të ndërgjeshëm dhe gjithë. Unioni nuk ka asko e as, as mundësi pas Brexit dhe pas sfidave me buqetin e ri që të bëjnë negociata për antarësin për para vitit 2027. Gjithësësi, pavarësish pesimizmit e ekspres shkruan se në rrasë se një për e këtyre dhjetë vendeve do të jepe mundësia të bëhe pjesë e bashkimit e Europian, vendi kandidat do të ishte Shqipëria.